Bashkëpunimi i grup shqiptar është që ju i njihni shumë mirë, që s'kan atë, s'kan fe, s'kan din, s'kan iman. Që ju nuk e bindni dot popullin këtu me gjithë shajin dhe shpifin ditë natë për vitesh tëra, po vetëm humbasin dhe diskreditohen për ditë në sytëti, raj tre dhe a dy shfaqje të neveritshme të një gjasme gazetarie investigative. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figurat e errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zezat, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë, u mor edhe do një opinionist veteran i luftës me gjysmën vërteta kundër meje dhe qeverisë son, qysh se s'mbahet mende, ku diun kush tjetër, ndërkohë që u trajtuan si personazhe negativ të shfaqjes deri te personalitetet politike dhe kulturës italiane miq të Shqipërisë, apo lloj-lloj individësh këtu të njohur të panjohur, duke hedhur balt, akuza, dyshime, pa asnjë lloj fakti. Por në shfund, shfaqja që dukej si një çorb TikTok-u, qep, shqep, dhe bashko fjalë dhe imazhe si pas skenarit, nuk tha asgjë tjetër, përveç jashtëzjerrjeve të ujrave të zezat politikës non grata dhe të kanaleve mediatike këtu në Shqipëri që i shërbejnë asaj dhumë politike. Asgjë të pakontestueshme logjikisht nuk ishte aty dhe lëre pastaj të vlefshme juridikisht nga ky pseudo investigim italo-shqiptar, po u mbash smali për të pjellë gjimi. Me justifikimin në fund se prova s'ka, po ka akuza. Akuza nga kush? Mbi çfarë baze faktike, mbështetur mbi cilat vërtetat provuara. Një shfaqje televizive si një variant demokratik i atyre hetimeve famqia të sigurisë së shtetit.